الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، يقول النبي الكريم عليه الصلاة والسلام: تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا زائغ. Në të vërtet falënderimi takon Allahut, atë falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe paqe kërkojmë. Dëshmojmë se atë cilin e ka drejtuar Allahu mandushëm nuk ka që një mboqë ta humbë, dhe ai cili ka humbur për shkak mëkateve të veta nuk ka që një mbot që ta drejtoj veç Allahut mandushëm. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhamedi biri Abdullahit, nipi Abdul Muttalibit, është robi dhe i dërguari Allahut mandushëm, e ka përzjedhur atë për të përcjellur mesazhin më të lartë hyjnor Islamin, dhe e ka përcjellur atë ashtu siç deshte vetë Zoti i Gjithësisë. Pejgamberi alayhisalatu wassalam urdhon e thotë: ju kam lanë në argumentin e qartë dhe të pastër, kaq i dalluar është në të e vërteta sa që është nata me ditën, dhe nuk humbë prej rrugës vërtetës përvej se ajë që realisht do me humbë. Allahu manushëm gjatë kohës që i zbriste pejgamberit a.s. Kur'anin, do me thani i shpalos të vërtetën, e ngërtheu këtë vërtet, pra këtë Kur'an, me shumë metoda dhe metodologji, të cilat kanë të bëjnë me çdo lloj teme që ka ngërthyr Kurani. Dhe kjo metodologji apo këto metoda kanë dy element kryesor. Elementi i parë, elementi i argumentimit të të vërtetës apo të vërtetave që mbart Kurani, dhe elementi i dytë i këtyre metodologjive është argumentat mbrojtës ndaj objeksioneve dhe kundërshtimeve dhe dyshimeve që njerëzia ka pas ndaj të vërtetës dhe i ka shtru me dëshirë, me qëllim apo pa qëllim, me vetdije apo pa vetdije, në rang individual, shoqëror apo institucional. Dhe është urtësia Allahut manushëm dhe kaderi i tij që sa më nalt shkojë e vërteta dhe sa më shumë të realizohet në faqet dheut, dhe sa ma shumë të shtrijet geografikisht dhe horizontalisht, dhe sa ma shumë të shpaloset sistemi i kësaj drite dhe i kësaj të vërtete, aq më të organizume dhe të sofistikume shfaqen edhe dyshimet që hidhen ndaj kësaj të vërtete. Dhe është urtësia Allahut manushëm që një nga metodat me cilat Allahut manushëm e shpalos të vërtetën faqet dheut dhe i tërheqë vëmendin njerëzi se kjo është e vërteta dhe nuk ka tjetër veç saj, është edhe në përmjet kundërshtive, objekcioneve dhe dyshimeve që hedhin të tjerët ndaj Islamit apo kësaj ndaj kësaj të vërtete që ka ngërthyë Allahu manushëm Kur'an dhe ja ka dhuru njerëzis deri në ditën e kiametit. Dhe kjo është një vërtet madhore për cilën muslimanët duhet vetëdijsohen. Asnjëherë vërteta e Islamit nuk ka jetuar në paqë. Do me thanë, asnjëherë vërteta e Islamit nuk ka funksionuar në aspektin që i është shtru tereni, ka ardhur dikush me vja kamar, apo ka pas një skavator ideologjik, apo vleror, apo politik, e ka shtru tereni dhe ka ardhur çarçafi i bukur i Islamit dhe është shtri aty, asnjëherë jo, s'ka ndodhur shumë faqetet. Gjithmonë gjatë kohës që është shtri Islami, sa ma shumë vrull ka marë Islami për të shtri, a ish ma shumë vrull ka marë edhe e kota me mekanizmat e sajnë ndër cilat edhe dyshimet,
dhe është përballë me Islamin. Dhe kështu Allahu Manushëm ka realizuar dy gjëra. E para gjë i ka dalë borxh njerëzis në lidhje me të vërtetën dhe e dyta gjë, Allahu Manushëm me mençurinë dhe urtësinë e tij ka përdorë me i fjalë këto dyshime që janë hedhë nda Islamit për ta shpalos akoma dhe më tepër Islamin ashtu siç ka hije në faqet dheut. Sepse, siç e kemi thënë edhe herë tjera xhamat, problemi asnjëherë nuk është tek sfidat, por problemi është gjithmonë tek mënyra se si pozicionohet njeriu edhe tek mënyra se si pozicionohet muslimani ndaj sfidave. Sepse Allahu Manushëm dhe pejgamberi i tij na thotë se asnjë gjë nuk ndodh në faqet dheut përveç se me kaderin e Zotit. Dhe sa më i madh të jetë kaderi, aq më e madhe është urtësia, që do thot aq më i madh duhet të jetë angazhimi i muslimanëve për të bashkëvepruar me këtë kader, për të zbuluar urtësinë e Zotit dhe xhevahirin e tij në këto kadere. Kjo është edhe puna e sfidave dhe dyshimeve që janë hedhë ndaj Islamit në kohë të ndryshme, në kohë të ndryshme të zhvillimit të tij në teren, në tokë. Se Islamin e ka plotësuar Allahu Manushëm dhe e ka zbrit në Kur'an që në momente që ka, pra pa, pa me i faqen kohën e pejgamberit alayhis salam dhe i tilli plot dhe i përsosur do të jetë deri në ditën e kiametit. Që do të thotë, një nga tregusit e dijes së një dietari o xhamat, dhe një nga tregusit kryesor të dietarëve që kanë pas ngrit flamurin e të vërtetës ndër umbetin Islam, është se kanë ditë se si me u ballafaqu me këto dyshime dhe sfida me cilat është përballë Islami në faqet dheut. I shkoi dikush pejgamberit alayhis salam dhe i tha pejgamberit Zotit, na ngacmua shejtani i mallku dhe na thot: "Mirë, tha, ti beson se Allahu ka kriju gjithçka?" Po. Pra biset nefsi këtu brenda. Na thu se Allahu ka kriju qiellin dhe tokën? Po. Ka kriju njeriu? Po, po Allahun kush e ka kriju? Pejgamberi a.s. tha kjo është shenjë e imanit, shenjë e besimit. Po mirë o pejgamber, kjo është shenjë e imanit. Po që ati themi në shejtanit malku, kull amantu billahi wa rasuli. Thua i kemi besu Allahut dhe pejgamberit të ti, që do të thot një nga elementet kryesor të cilin e shpalos pejgamberi a.s. në këtë hadith, në lidhje me metodologjin islame për të përbal me dyshimet që hedhin të tjerët nda islamit dhe baba e dyshime është shejtani malku, por ka prej njerëzë që janë edhe ma shejtanës sa vetë shejtani në hedhin e dyshimeve. Cili është kjo element i kësaj metodologjie? Ji i qartë fort tek feja jote, ji i qartë fort tek besimi jote, dhe ji i qartë fort tek elementet thelbësor që përbëjnë identitetin tënd imanor dhe islam. Sepse ajo që i intereson shejtanit mallku dhe ushtarëve të tij deri në ditën e kiametit është me u fut nëpërmjet pyetjeve anësore dhe çështjeve anësore dhe debateve dhe polemikave periferike për të cënuar thelbin e fes tënde dhe thelbin e besimit tënd dhe thelbin e identitetit tënd. Shikoni se çfarë istidraxhi dhe përshkallëzimi i bën shejtani mallku shokut pejgamberit alayhisallatu wassalam. Ti thua se Allahu ka kriju gjithçka. Po. Qeti ka kriju Allahu, po. Edhe tokën, po, edhe njeriu, po, po Allahu kush e krijoi. Pra shejtani mallku vjen nëpërmjet aty në çështjet që të cilat janë a priori pa diskutueshme për të cënuar thelbin tënd, që është besimi në Allahun e Manushëm dhe në ekzistencën e tij. Tash i përgjigja cila është këtu. Kjo lloj xhevapi, ky lloj xhevapi që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dy mana të mëdha o xhemat. Manaja e parë është se argumentat për ekzistencën e Allahut të Manushëm janë kaq të padiskutueshme saqë ti është budallallok me u fut në diskutim rreth tyne, sepse mbi ta e ke ndërtu imanin tënd. Nxancit e Imam Gjuvejnit u shpërndan në për një sabur të mrekullu nga argumentat racional të cilat kishte sintetizu Imam Gjuvejni.
Një plak i dëgjoj dhe ju tha, pse jeni kaq të gëzu? Tha sepse imami jon ka zbulu 100 argumenta racional për ekzistencën e Zotit. Oh, mërbiri, dha pa, ka pas ku na herë nevoj Allahu manushëm për argument që ta vërtetoj imami juj. Do me thanë, ka që ekzistente së Allahu manushëm, dhe ka që i praninshëm është aji, dhe ka që i dukshëm është aji në përmjet reflektimit të cilësive dhe të atributeve ti, sa që thjesht debati dhe polemika dhe diskutimi është humbje kohe, dhe është cënim i nivelit më të lartë të sigurisë që Allahu manushëm i ka dhënë besimtarit. Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Falenderimi takon Allahut, Zotit gjithë botrave. 17 herë në ditë ne e lexojmë fjalën namaz. Duhet me shku pak më thellë në pak minuta o xhamat. Në aktualitetin ton duhet kemi parasysh se por i përsëritet ajo që është përsërit disa herë në historinë islame. Në bazë të parimit apo të ligjit që ne shpalosëm pak më sipër, sa më tepër shkon nalt Islami, aq më tepër krekoset dhe ngërdheshet edhe kota e cila hedh ato dyshimet e veta dhe si me than hedh ato flakët e veta të dyshimeve për ti hutu musliman. Pejgamberi alayhisalatu wassalam ngriti atë sistemi islam faqetdheu që konsiderohet sistemi model dhe që e përqafun në përmjet edukimit sahabët e pejgamberit Muhammed alayhisalatu wassalam. Dhe islami pas provës që ndodhin kohën e Bubekrit filloi të përhapet në të gjitha nahit e tokës. Në verien, jugën, lindjen, perëndim. Mirë po çan ndodhi o xhamat? Ndodhi ajo që ata që kishin qenë të parë edhe u dikur persët dhe bizantët, veçanërisht persët e kuptuan, po edhe bizantët më mbrapa e kuptuan shumë mirë se me islamin si ideologji nuk mund përballen më. Me islamin, pra në mënyrë të drejtë për drejtë, ja ku është e vërteta ime, ja ku është e vërteta jote, nuk mund përballesh më. E kuptuan akoma dhe më tepër se ushtarakisht nuk mund përballeshin më. Siç e kuptuan se sistemi i vlerave tyre përballë sistemit të vlerave të islamit ishte minoren. Sa ka ishtë që thanë, me në krye Abdullah ibn Sebe. Përdere sa nuk mund përbalëm me islamin, ky islam i cili në ahoqit parlëkun faqet dheut, po nuk u ahoqit parlëkun faqet dheut njerëzve duke i shtype, duke i shkatru o gjemat, e duke i vrajt, duke i dhunu o gjemat, e duke u shkatru jetën dhe infrastrukturën dhe urbanizimjet, nuk e bëni këta islami. Nuk e bëni islami, nuk sundojt duke shkatru qytete, e duke shkatru familje, duke shkatru shoqëri, jo. Islami ju tha ja ku jam unë, e vërteta imi ja ku është, prandaj bujrëm. Mi po islami ka dinamikën e vetë të zhvillimit, nuk ka gjën faqet dheu që mund të ndaloj o gjemat. Dhe këtë duhet të kuptojnë shumë mirë muslimant. Dinamika islamit është e atilë, që mund të krahasojmë edhe me punën e ujit, ose të ajrit, ose të ati plunit, për është misk faktikisht, që me i fjalë mjafton një hapsinë e vogël dhe islamit asnjëherë nuk i kanë mungu hapsinat, dhe futet mrena dhe e vërteton vetën e vetë, dhe në momenti që hyn, a i bëhet dominant. Edhe pse dominimi islamit faqetdheut kërkon kohën e vetë dhe gradualitetin e vetë. Edhe kur këta e kuptun se s'munden ma, thanë duhet me hinë nga brenda. Abdullah ibn Sebe filloj të heri dyshimet e ti ndër muslimanet, dere sa një piesë jo të vogël prej tyne, u amushi menen sa Aliu radiallahu anhu ardhahu duhet me e adhuru, sa i është zëtë, dhe pati prej aty në budalliqe dhe aty në budallime, që i besun fjallës e ti se Rufeja është zani i Aliut, dhe shkreptima është ndëshkimi i ti. Do me thanë, Aliu radiallahu anhu ardhahu është huel mutasarrifu filkeun, është ai i cili dominon botën dhe i jep drejtim dynjas. Edhe këtu filloj një përçarje shumë e madhe ndër muslimant. A përsëritet se beizmi absolutisht po? Unë mendoj dhe besoj thellë se ne edhe në shoqëri shqiptare jemi në kohën e një neosebeizmi. Në një sebeizm të ri. Me gjithë problemet që ka shoqëria shqiptare o xhamat,
ajo që vret në aktualitetin ton, është se Islami edhe në këtë shoqëri ka marrë udhë, sepse edhe në shoqëritë europiane ka marrë udhë, edhe në shoqëritë në gjithë globale, në mbar botën Islami ka marrë udhë. Pa euforio, xhamat, se nuk është momenti me përmenda statistika. Dhe vetëm po të bëjmë një krahasim të vogël me tashi dhe me vitet 90 apo vitet 2000, Islami tashmë është tjetër, o xhamat. Islami është tjetër. Islami është tjetër në aspektin numerik, Islami është tjetër në aspektin cilësor, Islami është tjetër në aspektin e ndikimit të masave të muslimanëve në shoqërinë ku ne jetojmë, Islami është tjetër edhe në aspektin e ideve dhe gjykimit dhe formës jetesës, edhe në aspektin e rolit që kanë muslimanët, por t'i ruajt këto vlera dhe tradita që ka pas populli shqiptar ndër dekadat dhe ndër shekuj, që rolin kryesor në krijimin e këtyre vlerave ka pas Islami. Mirë po, është e çuditshme se edhe në shoqërinë tonë ka për atyre që e din shumë mirë dinamikën apo historinë e dinamikës e Islamit dhe të zhvillimit të ti. Edhe këtu brenda ka pas dhe vazhdon të ketë për atyre që e kanë ndjek zhvillimin e Islamit që vitën 90 dretashi. Dhe po tishte momente dhe kohë do të kisha marrë stacionet veçante në historinë 30 ca vjeçarit popullit shqiptar në post-komunizm për të kuptu se si është zhvillu dinamika e dyshimeve nda Islamit për krat dinamikës e zhvillimit të vetë Islamit. Ajo për cilën duhet t'jen shumë vëmendshëm që muslimanët në aktualitetin ton është se tashmë jeta e muslimanëve ka hy në kohën e përballjes së ideologjisë të tyne ose të besimit të tyne ose të vlerave të tyne, tashmë jo me dhunë psikologjike apo mediatike, por në përmjet komplotit, sfidës, hipokrizis, së dyshimeve nga brenda. Po të marim vetëm njënin për këtyre modeleve në historinë jo shumë të largët, Gustave Le Bon, orientalisti shuar francez, ka shkruajt një mrekulli në lidhje me civilizimin arab, dhe thot me i fjalë që ajo që bëri Muhammedi të rallë në ata që kanë bërë një histori, mi po, vjen edhe e fut helmin mjalt duke thënë se kjo që bëni Muhammedi është produkti ti dhe jo produkti fesë hynore. Edhe sa arabët sa do të shkojnë për para, nuk mund të përparojnë ma tepër se çka përparu përëndimi, sepse përëndimi, oj, popull përëndimor, janë ratë superiore. Do me thanë, ja atribuloj këtë loj zhvillimi kujtë, ja atribuloj ratës. Tezat të tila shtrohen edhe në aktualitetin tonë. Pra ne muslimanu ju dhe për detyrë tjenë të vëmendshëm. Shpëtimi kush është? Kapja fort pas elementve thelpsor të feston me cilën a ka begatu Allahu manushëm. Mos me u halakat shumë o gjemat të përmjet debate dhe polemika. Pekamberi alejhi salatu vesselam urdhon e thot, ma dhalla komun ba'de huden kanu alehi illa utul gjedel. A i popull që ka humb, pas i e ka drejtu Allahu manushëm arsyja kryesore pse ka humb, është se janë dhanë pas polemikave. Dhe polemika në përgjithësi ndodhi në çështje periferike dhe dytësore, dhe jo në çështje thelpsore. Dhe prandaj si shtan fillim të hytë për ta përmbyll, shejtani i mallkut duke ditë shumë mirë se muslimani nuk heq dorë kollaj nga çështjet e tij thelpsore, nga feja e tij, shkon nëpërmjet çështjeve periferike për t'i goditur çështjet e tij thelpsore dhe boshtore. Ndërkohë që ne jemi umeti i punës, o kuli amelu, fesejrë Allahu amelekum wa rasulu wal mu'minun, wasa të radune ila alimi l'gajbi wa shahadet i fejune biukum bima kuntum të amelun. Dhe thuaj punoni sa Allah du të shikoj punën tu i pegamberi ti dhe besimtarët, dhe shumë shpejt do të ktheheni të kalohu manushëm, aj që është i di shmi, i asaj që duke dhe asaj që nuk duket, dhe do të njoftoheni shumë shpejt dhe shumë mirë dhe plotësisht për atë që ka keni punu. E kullu ma të smaune, wa estagfirullah li, wa lekum fe estagfiruhu, innehu hu el gafurur rahim. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu, wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa minu ala.
Fillojmë me emrin e Allahut mëshirues, mëshiplotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Islami ka tre boshte madhore, xhamat. Besimin në Allahun e mëndshëm, besimin në profet dhe besimin në takimin me Allahun e mëndshëm botën tjetër. Me të vërtetë muslimanëve u del për detyrë që të edukojnë fort dhe qartësisht brezin e ri me argumentat e duhur lidhe me besimin në Allah, me argumentat e duhur lidhe me besimin modelin e gjithë njerëzit si është Muhammedi a.s. dhe me argumentat e duhur lidhe me besimin në botën tjetër. Është gabim shumë i madh edukativ, metodik në fushën e edukimit, si që kemi përmend dhe mbajmend para 2-3 vjetësh, një nga problemet kryesore me cilat përballet edukimi i brezit të ri, edukimi islam, është se her pas here themi, hajde se është i vogël, nuk ka problem, do rritet dhe do vije koha kur do marri fe. Hek rio xhamat rrihet sa është i nxehtë. Prandaj duhet i kushtohet një vëmendje e veçantë fëmijëve, brezit të ri. Sa më shpejt kapet situata me brezin e ri, me fëmijët në lidhje me besimin në Allah, me besimin në profet, me besimin në Kur'an, me besimin në botën tjetër, por jo dogmatikisht o xhamat. Thjesht duke u anjaktuar disa fjalë, të cilat në shumë raste dalin thjesht si parulla dhe kaq. Jo themi edukim, atëherë kur besimi në Allahun e mëndshëm tek individi dhe tek brezi i ri është i ndërtuar mbi baza argumentuese, kuranore, logjike dhe racionale dhe shkencore, në atë lloj niveli që mos ketë dyshim që të përballet me ta, edhe dyshimet të jenë si puna e fjollave të borës, të cilat duken shumë të bukura dhe të ftofta, mi po sa mbije në atë shkamin e nxehtë, ajo me njëherë tretet. Islami ka për të ndërtuar tek njeriu një besim granit, shkam granit. Do me thanë, asnjë lloj dyshimi dhe asnjë lloj objeksioni mos ketë mundësi me e tronditë dhe me luhat. Pra ne dhe pejgamberi alayhis salam çfarë tha? Kul amantu billahi wa rasuli. Thuaj kam besu Allahut dhe pejgamberit të tij. Do me thanë, kush është Allah dhe pejgamberi për mu? Janë ata besimin, me cilët besimin tim e kam lidh mbi baza argumentuese të pa diskutushme. Tre suret kryesore në Kur'an o xhamat, për që jem pak më drejt për drejt me ju, vrejqen aktualitetin tonë, tre suret kryesore. Le të themi dy suret dhe një ajet, madhështor. Tre suret kryesore në Kur'an, që përmbajnë të gjithë vërtetën, që për fatë kishë në shumë rastë ndër muslimanët ledzohet kure ka fëmine smunë. Ndërko që në ta është e ngërthyme e gjithë vërteta islamit. Në ta është e ngërthyme e gjithë vërteta islamit. Surja Fatiha, ajeti Kursi dhe surja Kul Huwallahu Ahad. Për fatë kishë këto tre surë ngërthejnë gjithë vërtetën e islamit. Besimin e Allah e ka ngritë në nivele më të larta të argumentimit. Se ç'është njeriu dhe qëllimi i ekzistencës tij e ka ngritur Allahu mënyrën në nivele më të larta të argumentimit. Dhe se ç'është bota tjetër dhe pse duhet me si duhet më përgatit atij e ka ngritur Allahu mënyrën në nivele më të larta të argumentimit në këto tre sure që i përmendëm pak më sipër. Për fatkeq në shumë raste po t'u akujtosh muslimanëve në shumë raste, jo në shumë të rast, shumë raste. Po t'u akujtosh muslimanëve surën Fatiha, më një herë u shkon mendja tek hadithi se kur ket bësh me ismu lexo surën Fatiha 7 herë dhe e shnosh. Apo lexoa ajetin Kursi kur ka marr mësyshë dhe e shnosh. Apo surën Kul Huwallahu ka Kul Huwallahu Ahad 3 herë ose 7 herë me fjalë ujë dhe e pi fëmia dhe shnosh. Fatikisht nuk kanë zbrit për këto sure madhore të Kuranit. Kjo është një nga efektet. E përdorin na smuat fëmia kënë surën Fatiha u kry muhabet. Sura Fatiha është çelësi i njohjes së vërtetës së xhamat. Edhe këtë sure ne duhet mua mësu mirë e mirë brezi i ri. Për mos mua hallakat shumë. I lutem Allahut mënyrë të na stabilizojë zemrat tona. I lutem Allahut mënyrë të mos na bëj veglat shejtanit mallku. I lutem Allahut mënyrë të mos na bëj për atyne që bëjnë pazar me fenë Zotit. I lutem Allahut mënyrë që të jetojmë me iman të qartë. I lutem Allahut mënyrë të vdesim sipas besimit të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
I lutë me Allah të mandun që t'jemi në udhën e Kur'anit dhe urën dhe sunetit pejgamberit Muhammed a.s. dhe në momentit që t'akomi faqe bardhë me Allah në mandushëm. I lutë me Allah të mandushëm që kënajësia e Zotit t'jetë synimi jonë. I lutë me Allah të mandushëm që e vërteta të rezatojnë mendjet tonë dhe shpirtra tonë, ashtu e plotë si që ka zbrit Allah të mandushëm në Kur'anin e ti dhe në sunetin e pejgamberit e ti Muhammed Mustafa a.s. I lutë me Allah të mandushëm që kënajësia e Zotit t'i prea t'i apin prioritet në bijiska, se me të vërtet o gjemat nuk ka interes në dynja. Sa do i matit a i interes që mund të krahasohet me kënaqësinë e Zotit. Dhe nuk ka dam dynja, sa do i matit a i dam që mund të krahasohet me ndëshkimin e Allahut mandushëm. Shpërblimi ma i madhë në gjennet është sa dynja ma i vogël në gjennet, është sa dynja e 10 fish o gjemat. Dhe ndëshkimi ma i vogël është në lana prej zjari dhe vlonë truni prej zjarit të xhehenemit Allahu na ruajt. Edhe normalisht nuk e përfitojnë këtë lloj shpërblimi vetëm sa ata që i kanë qëndruar rrugës drejt deri në momentin që janë takuar me Zotin. Wa qul i'malu. Dhe thuaj punoni. Dhe thuaj punoni. Dhe mos u merrni me llafe dhe me polemika. Wastaqim kama umirta anta wa man taba ma'ak. Dhe qëndroni rrugën e drejtë siç e urdhënon ti bashkë me ata që kanë besuar me ty. Ama istikame dhe qëndrumin, qëndrimin e rrugën e drejtë o gjemat kërkon forcë, kërkon stabilitet. Ky ajet kuranor ishte ajë që e bëni me thinja pejgamberin Muhammed a.s. Allahu na stabilizoft, inna Allahu wa melaikatuhu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin, Allahumma salli ala Muhammadin fil akhirin, Allahumma salli ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wa ansur al-muslimin wa ansur ibadaka al-mustada'afin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma shfi maradana wa marad al-muslimin warham mawtana wa mawt al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li walidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله